për aderimet e reja, për mundësinë që mbas edhe Visari mlen, dhe mund t'i bashkohet ndaj partije politike, siç është raportuar në disa media, do të flasim sonte me të. Visar, faleminderit që erdhe edhe një herë. A do t'jesh... Sa që anisë për shota në rregull. A do t'jesh ende në VV Show, në Debat Plus, apo mund të kem mysafir si një antar i një partije politike? Jo, nuk e kam ndërmend, me aderu, as me hyrë për lista për këto zgjedhje. Unë nuk e kam nda mendje ndër që të kthehem prapë në angazhimin aktiv politik, edhe pse këto nuk e përjashtoj komplet, mirë, po tash për tash jo. Natyrisht unë kam marrëdhënie të mira edhe me Lidhjen Demokratike të Kosovës, me Partinë Demokratike të Kosovës, edhe me Aleancën për Armërinë e Kosovës, edhe kam pas takime, e do të kem takime me ta. Sepse unë mendoj që është në interes të kësaj gjendjes politike në cilën jemi ne. Pastaj edhe në punën që bëjmë ne, na kemi edhe interes edhe nevojë me u taku me parti politike, me diskutu, me pa qysh e shohin ata të armën e Kosovës, ata me pa qysh na mendojnë që është këndesh me qenë armja e Kosovës, dhe mendoj që kjo është plotësisht natyrale. Nuk ka pengu shumë edhe vazhdon më pengu që ky lloj demonizimi që i bëhet, domethënë takimit, po dorën zemër unë pengon shumë edhe demonizimi që tën t'i bëhet nganjëherë dhe angazhimit të njerëzve në politikën aktive. Pra po njeri ka plotësisht drejt, madje unë edhe e vlerësoj dikush që i mushet mendja dhe ka zemrën plot edhe shkon në një parti politike për me dhënë kontributin e vet aty. Mirë po në këtë rol unë nuk jam njëri prej tyre. Unë kam pas përvojën time politike, më duhet hala të shërohem nga vetvendosja, kështu që nuk mundem si ka normal. Si ka normal. Alo, mendoj që është jam në proces të risocializimit. Ti mirë shekon, që atëherë bëjshë që... E kom shefar. Pati raportime për aderim në LDK. Pse pikërisht të përmend LDK-ja? Po nuk e di, tash as nuk e di nga ka dalë ai lajm as... Natyrisht është dashur me të kontaktu ty, se ne jemi kolegë, jemi këtu të përditshëm. Mendoj, jo vetëm se... Ke çastin telefon, ke çastin në rrjetet sociale. Më e pakta që duhet bëhet nga medium, mendoj në secilin rast, jo vetëm në rastin tim, është nëse flitet për personin, duhet me vetë personin që përmendon. Dajta e pastaj përgjigjen, do ty pastaj mundesh me thonë megjithatë ne e kemi informatin shumë radhë, vazhdon tekstin që dush natyrisht. Dhe kjo nuk mendoj që ka qenë në rregull që s'm kanë kontaktuar, se kisha mujt më tregu shumë lehtë me telefonin. Mund kontaktojnë mediat, po më pyet për zhvillimet politike shumë shpesh. Nganjëherë ju kthej përgjigje, nganjëherë nuk kam kohë, po në këtë rast nuk më kanë kontaktuar. Po sidoqoftë, mendoj që tash pse ka dalë për LDK-n, kush e ka qit, çysh e ka qitur nuk e di. Pra po them, kam pas takim me zotin Abdigjiku, tash së voni, kam pas takim me Bedrion, pak më herë, kemi folur për zhvillime politike dhe kështu që si e shohim. Dhe këtu nuk do t'i ndali kur. Dhe këtu takime unë nuk jam në asnjë mënyrë kështu për me i fsheh, as mos me tregu që i kam taku. Mirë po jo kam bërë qartë që dyve edhe të tjerëve që kam shpreh interesim për bashkëpunim në politikën aktive, që këtë radhë unë nuk jam gati edhe nuk mendoj që kontributi im brenda një partije politike kishte me qenë më i rëndësishëm se sa i kontribut që ja përmes paraqitjeve të mia publike. Do mendoj që aktualisht jam më i rëndësishëm në çet pozitë që jam se sa në një pozitë tjetër.